Zoti Burimi, po? A, më falë, jos. Duhet largon. Duhet largohesh. Po ju e thash dhe regjisë, ose dronin, pise unë pas të flasë i mërtiri, sepse duhet largohem, kam dhe emisionin e mështuar. Me dy fjallë, dhe njëherë. Dhe dalojmë dy gjërat. Djesë, nuk e djekë. E, e kështë thara gjithë, që kështë kështë këtë gjërë. Zoti Burimi, falenderoj, falenderoj për kohën. Falenderoj për kohën. Berisha, me dionë, mërtiri, nga tonë. Qështë në Berisha, me qështë jenë e interes publik. Berisha nuk është interes publik, së në bojë bon fare. Interes publik është sot, opozitës, po i mohojnë të drejta në parlament, po, çfarë komision çfarë ndryshon për opozitën arrest si shtëpisë për Berishën? Po mban emrin Bardhi, po mban emrin Sula, po mban emrin e gjithë deputetëve të sot janë cënuar. Kjo nuk ka lidhje fare Berisha. Berisha ka një tjetër problem. Kjo është problemi shqiptar vetë, nuk është Berisha. Berisha shkon mbrohet në shtëpi apo në bëjmë Facebook, sot shqiptarët kanë problemin që në parlament ka një forcë politike që po i mohohet një detë kështu se kjo është komisioni parlamentar. Kjo s'manë me Berisha. Për nëse këtë që mërtiri humbet kohë komplishën, mos u manipuloni nga ajo që mund keni ndaj Berishës. Dhe njërë, unë jam, neve, nisi gazetarë intereson sot dhe njërë debati publik, sa të intereson Berisha. Berisha vazhdon mbrohet, nëse ka bërë me katët, të japë përgjigje drejtësisë, shkoj deri në Strasbourg, për mua se po faqet sot. Por ama, problemi kryesor që prisot janë dy gjëra, është e para punës që parlamenti po jep një shfaqje të shëmtuar edhe është kosto për mazhërancën, edhe intervista që dha ambasadori amerikan për shtypi shqiptar, kjo ishte, që duhen komisionet këtu parlamentare, dhe e dyta, po ashtu është dosje integrimit. Lutilo, faleminderit. Faleminderit, Burimi.